Një lajmë i fundi tani është tyrë seanca për ish ministrin Sajmir Tahiri, shohim që po del nga ambjente të gjykatës, po flet avokatit tani. Dorhequr nga qështja Daniela Shirka, për cilën në fakt më herët mbrojtësit e Jael Qeles kishin kërkuar largimin. Jo, këtë pyetje duhet të kishit bërë kolegëve që mbrojnë zotin Jael Qela, me gjitha të, si pas procedurës, kërkesa u paraqit në gjykatë për të parë sepse cili shkaku. Sepse si që jeni dhe ju në ndjeni që nga ana avokatëve është bërë kërkesë për papajtueshmërinë, për të mos qenë prezent gjyqtarja Shirka, për shkak sepse ndalon procedura për të marrë pjesë në gjykime të njëjta, për të evituar çdo lloj shfaqje dhe influence nga vendimi i të njëjtës çështje. Presim që të gjykata të na vërë në ndjeni shkakun. Nëse shkaku do jetë i njëjtë me atë që ne kemi kërkuar për të përjashtuar nga trupi gjykues zonjë Shirka. Sotja e gjykata e posaçme apelit u ngrit në kuadër të reformës në drejtësi për gjykuar gjyqtarët zyrtarët e lartë përfshirë krim apo në korrupsion. Është normale sipas jush që zoti Tahiri po gjykohet nga tre gjyqtarë të marr borxh, thënë thjesht, pra të ardhur nga apelet e tjera, në një kohë që sipas ligjit ata kanë disa specifika gjyqtarë që vinë në këtë gjykatë. Parimisht ju keni shumë të drejtë, nëse kemi ndërtuar një gjykatë, ajo gjykatë jo vetëm është specializuar, po ka dhe autoritetin për të dhe juridiksionin për të gjykuar subjekte të tilla në pozicione të larta shtetërore. Megjithatë, kjo është situata sot në drejtësi, ashtu siç merr përgjigje edhe harta gjyqësore që është një zgjidhje që është faturë që e paguajnë njerëzit që kanë probleme me drejtësinë që të vinë nga rrethe të ndryshme për në Tiranë dhe është çuditërisht, nuk po them qesharake, por është çuditërisht e pajustifikueshme që një komision i lartë i përbërë dhe që me një faturë maramëndse, siç është komisioni vettingut, zgjatet afatit dhe nuk punojnë, shkojnë dhe me pushime në vend që gjithë verës të pushonin dhe të bënin evadim dosjesh, por në vend të gjendë zgjidhja tek ta, gjendë zgjidhja tjetër duke futur çdo gjë në faturën e kurisë popullit. Faleminderit. Po, ndoqëm avokatin e zotit Tahirin.